Bullshit, de Mare Frumthel. Mare Frumthel, me barque. Bem, um momento. De Lioró. Lioró é frumon great. Ninho vale relaxime. Negis tropentan. Ninho vale, relaxime. Te lheron musco e nerva. Ninho tropentante. Se lheron. Gizmona mochon. Mer pra frumthel. Mer frumthel me bark. Bem um momento. De Lioró, Lioró, frumon grei, de ninho vale, relaxime. Ninho vale, relaxime, ninho tropentante. Ninho trope, se Lioró, le chot, creit. Ninho musco, se relaxó, ninho mona mochon. De nervas criam great. Vais do tomar frum gadal, branda de iaste, de vendose focusin zem. Nye zemrën tante, ku e ke zemrën, qëndro me ta, lësho në zemrën tante, ndjeje, ndjeje forësën e saj, ndjeje zemrën tante të bukur, ka jetë në zemrën tante. Ndjeje sot dhe për gjithmonë, jetën, të gjithë jetën, në zemrën tënde. Dhe lësho pak më shumë, prano me dashuri, pranoj zemrën tënde, ndjenjë. Mendimet, frymën në zemrën tënde, prano me dashuri, gjithçka, brenda teje, dhe ndjeje lumturinë e madhe, ndjeje gëzimin, që sjell ky pranim. Përqafoje zemrën tënde fort. Përqafoje zemrën tënde. Ndjeje ata. Ndjeje dashurinë e saj. Ndjeje falënderimin që ka zemra për ty. Prano me dashuri. Dhe shkriu, krej. Me zemrën tënde. Lësho brënda në zemrën tënde. Futu thell e më thell në zemrë. Ndjeje. Lësho në hapësirë brënda në zemrën tënde. Sa e madhë është zemra jote. Lësho si një pikë ujë në oqeanin e dashurisë. Në oqeanin e zemrës tënde. Plot dashuri. Futu thellë më thellë.
dhe lundro, lundro në këto qan. Lundro larg, larg. Futu thell dhe më thell në hapsir. Lësho. Imagino se po lundron tani në oqean. Po lundron, po lundron larg në oqean. Në oqeanin e frekuenca, ka frekuenca po fund. Frekuenca harmonik, frekuenca shëndeti, frekuenca të një jetë të re. Frekuenca, mbi frekuenca, mbi frekuenca. Në oqean. Lundro. Lundro larg. Futu thell dhe më thell. Shijoj. Dhe ndjej energjinë e madhe rreth rrotull tej. Ndjej energjinë e madhe. I gjithë krijimi, këto qanë, ndjej krijimin, brënda tej dhe rreth rrotull tej, ka frekuenca pa fund, frekuenca shërimi, shëndet të një jetë të re, frekuenca bollëku, pasuri, liri, çlirimi, lumturi, gëzimi, ndjej frekuencët, frekuenca pa fund. Dhe ndjej energjin brënda tej, si shtohet e shtohet. Ndjej këto frekuenca brënda tej, edhe rreth rrotull tej, edhe ndjej. Ndjej energjin si shtohet e shtohet, gjithmonë më shumë. Ndjej fuqin, jetën brënda tej, ndjej pasionin e madh. Diçka e mrekullueshme po ndodh tani, pikërisht tani. Po të ndodh ty. Diçka e mrekullueshme po të ndodh tani, pikërisht tani. Në trupin tënd, në zemrën tënd, në shpirtin tënd, në mendje. Ka harmoni. Ka harmoni. Dhe lësho në oqean. Teksa lundron, lundron në oqean. Tani do dalim në breg. Imagjino, duke lundruar në këto oqean. Ne do dalim në një plazh, dil në një breg, në një plazh të mrekullues, në një plazh që ngjan si parajs. Dil në breg dhe shiko rreth rrotull, ka parajs, rreth rrotull tej, pem, lule shumë gjyrshe, zogj që të cërojnë, të bukur, të jashtëzakonsh. Shikon mrekulli rreth rrotull tej në këtë plazh. Shijoj. Dhe teksa shikon rreth rrotull tej në të dy anët e tua. Shikon mrekulli. Wow. Po pak më tutje, është një mrekulli akoma më e madhe. Pak më tutje, ti shikon një pallat gjigant mbretëror.
shikon një pallat mbretëror, të gdhëndur në arë, ka lule shumë gjysh, ka skulptur. Çfarë shikon tjetër? Wow! Shikohen dhe fillot të afrohesh, fillot të afrohesh të ky pallat mbretëror. Shiko bukuritë e ti, të kësa afrohesh gjithmonë më shumë e ndjen energjinë tënde, si shtohet e shtohet. Brënda këti palati ka mira sala kinemaje, ka sala kinemaje pa fund, dhe ne do shkojmë në një nga këto sala. Po përpara se të shkojmë aty, do futemi te koridori palati. Shikoj veten teksa ecën drejt pallatit mbretëror. Afro, afro. I afër portës është një portë e madhe, e bukur. E mrekullueshme. Ndjej energjinë tënde si shtohet, e shtohet. Tani futu brenda. Futu brenda në këtë pallat. Futu brenda. Dhe je në koridor. Dhe në këtë koridor, në fund të këtë koridorit, është një derë. Brënda në atë derë është kinemaja ku jepet filmi jotë, ku jepet filmi i jetës që krijove, i manifestimit tënd. Shiko rreth e rrotull këtij koridori. Shiko muret të mrekullueshme. Ka bukuri pa fund rreth e rrotull teje. Shiko, tani fillo të ecësh. Fillo të ecësh nëpër këtë koridor. Dhe unë do numëroj nga 5 në 1. Dhe në 1 do jesh afër me derën e kinemas. Fillo të ecësh në koridorin e këtij pallati. 5 4, fillo të afrohesh te dera. 3, ndjej energjinë tënde si shtohet e shtohet gjithmonë më shumë. 2, ndjej fuqinë brenda teje, ndjej jetën brenda teje. Vazhdo të ecësh, të afrohesh, afrohesh. 1, afrohesh akoma më shumë dhe arrit tek dera. Tani zgjatet dorën dhe hape derën. Hape derën dhe futu brenda. Futu brenda. Je në sallën e kinemas ku po jepet filmi jot. Jeta që krijove. Është një sallë e madhe. Dhe të gjitha karigët janë bosh. Shko ulu diku. Zgjidh një karigë dhe shko ulu për të parë filmin e jetës tënde, filmin e manifestimit tënd. Shko ulu në një nga këto karigë. Tani ulë. Ulë dhe po shikon për para teje një ekran të madh kinemaje. Dhe aty tani filloj filmi, filloj filmi jetës tënde të re. Wow, filloj shiko, shim rekulli, ndjeje gëzimin, që tani kur fillon filmi, ndjeje energjin e lartë, qëfar po shiko, qëfar po jepët në të film, qëfar ke arritur në këtë jetë. Çfarë ke realizuar? Shikoje veten. Si dukesh? Si po sillesh? Si po flet? Wow, shiko si po ndihesh, shiko sa lumturi ka në sytë të tu.
Schozemran tandas rapor, trupes e chandetes. Ndiei a vitalidade, ndiei a força tanda, ndiei a energia tanda. Uau! Chico é filme. Xioi. De prano, me da xuri. Ndiei a gozime, te que sapo é xe filme. Dhe prano me dashuri, pranoje dhe lumturi. Ka ardhur koha të ndjesh lumturi. Ka ardhur koha të ndjesh lumturi. Prano me dashuri. Dhe shikoje film. Shiko jetën tënde të re. Çfar po bën? Çfar njerëzish ka në jetën tëndë? Shikoj marrëdhëniet me ta. Shiko vendet ku je. Ku po shkon? Çfar po bën? Shiko aktivitetet që po kryen. Shiko si po kontribon për njerëzit. Dhe shikoj njerëzit se të falenderojnë, dhe të urojnë, të përgëzojnë. Shikoj njerëzit se përgëzojnë. Të përgëzojnë për arritjen tënde. Dhe ndjeje tani. Ndjeje në zemë. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Shikoj këtë film. Shikoj suksesin tënd. Manifestimin tënd. Është kryer. Është kryer. Ja dol. Ja dol. Shiko, çfarë po se, çfarë po ndje, çfarë po mendon, si po sillesh. Shijoj. Shijoj e zemrën tëndë. Dhe teksa shikon filmi, relakso në zemë. Prano me dëshuri. Teksa shikon filmin. Prano me dëshuri. Prano e lumturi. Në jetën tëndë. Ka ardhur koha. Të ndjesh lumturi. Ka ardhur koha. Të lejosh jetën. Të të mrekulloj. Ka ardhur kohë, ta lejosh jetën të të surprizoj. E meriton. Dhe tani, në këtë ndjenjë të lartë, në këtë ndjenjë të lartë që je në zemër, ngriu nga karigja, ngriu dhe drejtohu për të salla kinemas, drejtohu për të ekrani, ngriu nga karigja dhe drejtohu për të ekrani kinemas. Afro, afro të ekrani, afro akoma më shumë të ekrani. Dhe preke me dorë ekranin. Dhe shikon që dora jote mund të kaloj për tej. Dhe aty ti shikon që mund të kalosh të ka i realitet. Wow, ndjej energjinë e madhe të këtij realiteti. Dhe fillon i dhe hapin. Dhe futu brënda, futu brënda, futu brënda të ekrani, dhe shikon që kalon kollaj, lirëshëm. Futu brënda, tani, je brënda në këtë realitet, je brënda të filmi që kryova. Ka ndodhur, tashmë ka ndodhur, shiko, ka ndodhur,
ndjej energjinë e re. Ndjej energjinë e madhe në këtë realitet të ri. Ndjehet i ndjen ndryshe. Trupi është ndryshe, zemra është e hapur, mendja është e lirë. Ajri është ndryshe. Ajri është ndryshe. Ngjyrat janë ndryshe. Gjeje veten tënde në këtë realitet. Gjeje dhe afrohu. Afrohu me veten tënde që pe nga ekrani. Afrohu. Dhe pyete si a dole. Dhe dëgjo përgjigjen. Vetja jote po të përgjigjet. Dhe të tregon. Lejoje. Dëgjoj fjalët. Lejoj të tregoj. Dhe të kësaj dëgjo, ndjen një falënderim. Një falënderim në zemrën tëndë. Për gjithë shka që po të thotë. Dhe në atë moment, e falënderon. Dhe përqafon fort, përqafoje fort, përqafoje fort, veten tënde të së ardhmes, përqafoje fort. Dhe në këtë moment, përqafohet dhe në këtë moment të përqafim, ndjeje shkrirje, ndjeje si shkrihet krejt, ndjeje trupin e vetes tënde të sardhmes që shkrihet krejt në trupin tënde, dhe ndjeje gjithë qelizat e tua, ndjeje gjithë qelizat e tua në harmoni. Ndjeje frekuencën e re brënda teje, ndjeje frekuencën e re që rezaton brënda teje, në çdo qelizë tënde. Ndjeje energjinë tënde në këtë përqafim si rritet e rritet. Prano me dashuri. Dhe ndjeje energjinë e re në çdo qelizë tënde. Ndjeje energjinë e re në zemrën tënde dhe në mendjen tënde. Një. Dhe një moment relaksohu në zemër. Ndjeje jetën e re. Këtë energji të re. Në zemrën tënde. Je brenda. Një jetë të re. Ndjeje në zemër. Dhe ndjeje zemrën tënde të plotë. Ndjeje lumturinë në zemër, ndjeje dashurinë. Falënderimin. Për veten tënde sot. Lësho në zemër dhe prano. Prano me dashuri. Ndjeje dashurinë për zemrën tënde. Për jetën tënde të re. Tash më ka ndodhur. Tash më ka ndodhur. Ja dole. Ndjeje në zemrën tënde. Shijoje në zemrën tënde. Dhe ndjeje dashurinë. Në zemrë. Dhe tani? Do harmonizojmë zemrën me mendjen. Ndjej një val dashurie. Një val të ngrohtë dashurie që rrjedh nga zemra lart, lart për në mendjen tënde. Lësho një val dashurie nga zemra lart, lart në mendjen tënde. Dhe ndjej energjinë e zemrës në mendje. Ndjej dashurinë e madhe të zemrës në mendjen tënde.
nia dhe shioj. Rëzemra në mendjen tëndë, ka dashuri në mendjen tëndë. Tani dërgoj një val nga mendja në zemër, dhe ndjeje këtë val që vjen nga mendja në zemër. Ke një mendje në zemër, ke një imagjinat plot dashuri në zemrën tëndë. Mendja është imagjinata jote krijues. Një imagjinat që të solli këtu nga dashuria. Ndjej së të mbush zemrën plot dhe lësho një val nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, dhe vazhdo të ndjesh dashurin. Nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër. Ke një mendje në zemër dhe një zemër në mendje, një imagjinat plot dashuri. Dhe ndjeje trupin tënë si mbushet plot, sepse ka gjithçka. Lësho një val nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje, nga mendja në zemër, nga zemra në mendje. Dhe nga mendje lësho një val në zemër. Ke një mendje në zemër dhe një zemër në mendje. Të dyja janë një. Është e njëjta energji. Mbaje mend. Mbaje mend këtë ndjenjë. Dhe ndjenjë se energjia e realitetit të ri, energjia e realitetit të ri, vjen si val, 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 brënda tej. Vjen si val dhe ushqen trupin tënd, ushqen zemrën tënd dhe mendjen tënd. Dhe ti nga dal, nga dal, rikthesh, rikthesh këtu dhe tani, dhe shtrihesh, shtrihe trupin tënd, ja dol, shtrihe trupin tënd, ndjeje peshën e trupit me tokë. Një muskuj si liro e lëshojnë gjithmonë më shumë. Shtrije trupin. Tani je në dhomën tënde. Je në dhomën tënde. Po e ndjen energjinë e realitetit të ri. E ndjen në trupin tënde. E ndjen si val, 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 brënda tej. Val të ngrohtë që ngjiten lart në trupin tënd. Val në zemër dhe në mendje. Ndjej energjinë e re brenda teje. Në qelizat e tua, në zemrën tënd, në shpirtin tënd, në trupin tënd. Ndjej në trupin tënd një energji të re. Ke sjell një energji të re. Ndjeje, mbaje mend. Kujto, kujto dhe ndjeje realitetin e ri që vjen si val, val, val në zemrën tënde. Shijoj dhe lësho në zemrën tënde.
vendosi duar në zemër. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Lumturi. O zemër. Erdhë. Erdhë. Jam këtu për ty. E pranoj lumturi. Të pranoj edhe ty. Me gjithçka. E pranoj trupin tim, veten tim, me shpirtin tim, mendjen tim. Dhe gjithë jetën tim. Dhe ndjeje brenda teje në zemrën tënde. Pranim dhe dashuri të madhe. Dhe në këtë moment, falenderoj. Falenderoj veten tënde. Falenderoje veten e vjetër që e nisi këtë rrugë tim. Falenderoje veten tënde si ishte në fillim, që e nisi këtë rrugë tim në sinqeritet. Në sinqeritet. Me pasion për aventurën, me dëshirë për të krijuar. Kjo dëshirë, kjo pasion të solli këtu. I krenar për rrugën tënde, i krenar me zemrën tënde. Dhe prano me dashuri. Ndjej energjinë e re që sol. Shijoj në trupin tënd, shijoj në zemrën tënde. Dhe rezatoj, rezatoj nga zemra jote. Me duar në zemër, bekoje zemrën tënde në dashuri. Bekoje trupin në shëndet të plot. Jetën në mrekulli dhe shpirtin në liri. Dhe nga ky bekim, ndjeje si zemra rezaton. Rezatoj jetën e re që sol. Rezatoj e dashurin. Rezatoj nga zemra jote. Rezatoje në jetë, rezatoje rreth e rrotull teje. Dhe lejoje jetë ta organizoj në mënyrën më të mirë për ty dhe për gjithë njerëzit e tjerë. Dhe kur ti e do jetë, jeta të do ty. Ti e falenderove jetën. Tani jeta të falenderon ty. Ndjeje energjinë e jetës. Ndjeje tani si vjen tek ti. Vjen, val, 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 dritë, vin për tek trupi jotë, për tek zemra jote. Vin nga jeta për ty. Me të mbushin plot. Ndjeje trupin plot me dritë. Jeta të bekoj në dashuri. Jeta sa po të bekoj me një jetë të re. Shijoj. Ja dole. Ja dol. Ja dol. Buziqesh. Dhe falendero. Dhe nga dal, nga dal. Mund të hapër syt. Në një botë të re. Si njëri krejtë i ri.